Juve miq që ndiqni këtë bisedë në rrjetet e mia sociale dhe falënderim për ju. Së pari, dua të theksoj se vendosmëria e Partisë Demokratike në përballjen me narkorregjimin e Edi Ramës është sot më e fortë se kurrë. Sot Edi Rama është në një panik të vërtet, e konsideron veten në fakt ashtu siç është i pa shpresë, por ndërkohë bën gjithçka për të mbajtur në fijen e barit. Ju e konstatoni e shifni se skandalet e ti kanë marrë dheu, janë bërë europiane dhe botërore. Vjedhjet e ti dhe plaçka e pasurive publike nuk ka të ndalur. Qëndrimi i ti ndaj shqiptarve në një kohë të vështirë kur çmimet po rriten për shkak të krizës së krijuar nga lufta në lindjen e mesme në Shqipëri, godasin masivisht shqiptarë, por Shqipëria është vendi vetëm në Europë që de facto nuk ka marrë asnjë mas lehtësuese. Miliardat që inkasohen nga rritja e TVSH-s dhe që u mirën nga xhepat shqiptarve, po rriten gjithnjë më shumë. Ndërkohë, fermerëve shqiptar ju hiqet edhe subvencioni i naftës që kishin. Pra, një indiferencë totale e tij ndaj fermerëve, një indiferencë e madhe ndaj pensionistëve, ndaj atyre të cilët nuk mjekohen dot me pensionin që marrin as 15 ditë në muaj. Indiferencë totale ndaj atyre që janë në ndihmë ekonomike dhe që u thuhet jetojnë me 34 euro në muaj. Një indiferencë totale ndaj të gjitha atyre që përdorin transportin publik, asnjë subvencion. Ndërkohë, kompanitë kanë përgjysmuar përdorimin e autobusave për shkak të krizës. Pra, kemi të bëjmë me një qeveri e cila funksionon vetëm për vete, funksionon vetëm e vetëm për pasurimin e antarëve të saj e rrethit tyre familjar. Ligji që parandalon, që mbron qytetarët nga abuzimi zyrtarëve me pasuritë e tyre, quhet ligji i konfliktit të interesit. Ky ligj është rrafshuar me zero. Ky ligj nuk ekziston më. Shembullin më së pari e dha vetë Edi Rama, kur ai me firmën dhe vullën e tij i ka dhënë vllaut të vet 38.000 metër katror tokë, kur ai ka shtrit dorën e tij të zezë në të gjitha koncesionet. Miq,
çdo koncesion i tij del një vjedhje e madhe e përmasave të jashtëzakonshme. Por ai nuk u ngop vetëm me koncesionet. Gropa e madhe e zezë familjare e tij është Akshi. Akshi në të cilën Edi Rama, Linda Rama dhe Armand Frangu kanë patur minjerën e Floririt. Kanë plaçkitur shqiptarët në qindra milion euro. Për të realizuar këtë plaçkitje të madhe Edi Rama në vitin 2017, nxori një vendim qeverie me të cilin të gjitha tendrat në fushën e IT-s, të gjitha drejtorive, agjensive, ministrive të vendit, do t'i bënte tashmë vetëm Akshi. Në mënyrë që Akshit mos kishte më pak qindra milion, por shumë qindra milion tendera. Ergys Agasi, ju e morët vesh që vera 33.000 euro që i dhurohej Edi Rams për dreka dhe darka, shoqërohej me 200.000 të tjera. Pra, kutia e verës përmbante vetëm një shishe dhe pjesa tjetër mbushej me 500 euro. E megjithatë, Ergys Agasi apo alias Edi Rama alias Ergys Agasi është i lirë, shëtit lirshëm, shoqërohet nga policia, vazhdon punimet në pronat e sekuestruara. Ligji pra nuk ekziston. Ajo që mbetet revolta qytetare. Ndaj dhe e mbyll këtë hyrje me thirrjen më vllazërore për çdo qytetar shqiptar të bashkohemi me datën 8 maj në protestën më të fuqishme që ka njohur Shqipëria në kryengritjen më të fuqishme paqësore kundër këtij regjimi i cili po vjedh haptas si asnjë regjim tjetër në Europë dhe në botë popullin e vet. Faleminderit. Kristi Meshini, edhe policia ndryshoi strategjinë dhe mënyrën e dhunës, edhe cilësinë e gazit, edhe dozën e piperit të ujë. Vetëm ne vazhdojmë me të njëjtën protestë këtu e 13 vjet. Pse nuk shkoni aty me makina, traktor, autobus, lërini aty dhe ikni, sepse në Europën ku duam të shkojmë, nuk bëjmë muhabet, nuk hidhen fishek zjarre, nuk digjen goma, nuk hahet as gaz, as dru apo fara. Kur policia dhunon deputetët, popullin e shqyen, siç ka bërë deri më sot, por ju keni veç procedime se keni imunitetin, kurse ne populli prangat e paraburgimit. Ku është vija e kuqe për ju që do të thoshnit mjaft më, duhet ndryshimi fort? Pse qytetarët ndihen të lodhur nga protestat dhe si do t'i riktheni ata në shesh? A ka ardhur koha për një brez të ri në krye të PD-s apo jo? A është opozita sot më shumë në rrugë apo në mungesë idesh? Pra, pyetja juaj, së pari edhe njëherë nuk na dikton njeri ne dhe nuk na ka diktuar taktikën tonë. Kryengritja paqësore është zgjedhja jonë. Me besim në plot se kjo është më e mira. Vija kuqe jonë është protesta gjenërzim në Edi Rams. E lodhshme, raskapitse, e mundimshme, por ne këtë kemi zgjedhur. Vija
e kuqe jonë si protest gjenërzim në Edi Rams është jetike, jo vetëm për Shqipërinë, jo vetëm për Partinë Demokratike, po dhe për Shqipërinë, që të ketë një opozit me zë të fuqishëm. Ata që mërzitën, Kris, nga protesta e Partisë Demokratike, gabojnë, në qoftë se janë kundërshtar të regjimit. Gabojnë shumë. Protesta e Partisë Demokratike është zëri atyre qytetarëve që guxojnë të dalin në rrugë. Për çfarë çështjesh? Dalin në rrugë për çështje të cilat janë një lloj rënuese për çdo qytetar të ndershëm të këtij vendi, pavarësisht nga bindjet politike. Mendo pak njerëz sikur Partia Demokratike të mos dilte në rrugë, po të ndiqte shumicën e heshtur. Çfarë do thoshte kjo për Shqipërinë? Çfarë do thoshte? Çdo qytetar dhe ju përfshi do të kenë një gjë parasysh, se Shqipëria sot është një diktaturë autoritare. Një diktaturë autoritare që dallon nga diktaturat totalitare, sepse kjo e pranon pluralizmin, por kjo e shtyp pluralizmin. E shtyp pluralizmin. Ata të cilët ka një dyshim në këtë, me lejo të ushtrojmë pyetjen bashkë. Në cilin regjim arrestohen si persona ndën hetim, vitin elektoral lider të opozitës? A mund të realizoni ju se çdo thot kjo? Në cilin regjim? Vitin elektoral arrestohen liderët e opozitës si persona në hetim. Cili është qëllimi i këtij arrestimi? Qëllimi i tij është një dhe vetëm një: të marrë të grabis zgjedhjet me çdo kusht. Në cilin regjim përdoren kartelet e drogës për të përcaktuar rezultatet e zgjedhjeve, siç e përcaktuar në Durrës, siç e përcaktuar në Elbasan, siç e përcaktuar në Vlorë, në Fier dhe një sëri qytetesh tjera. Kur mendon, mos harro se këto kartele administrojnë miliarda, jo qindra milion, miliarda euro. Dhe ato kanë vetëm një detyrë: në bashkëpunimin politik, zgjedhjet, garantimin e fitores. Nuk e di ku jeton, por do të përgjigjem për këtë lidhur me këtë fenomen me një deklaratë. Të Michael Gahler, deputet më të nderuar në Parlamentin Evropian, koordinator i Partisë Popullore në Parlamentin Evropian me grupe tjera parlamentare. Çfarë tha? Çfarë deklaroi? Ai kryesoi delegacionin parlamentar të Parlamentit Evropian në vëzhgimin e zgjedhjeve. Ai deklaroi aty në Bruksel se në Shqipëri krimi organizuar nuk lejon rotacionin e pushtetit. Ndaj dhe
në formulimin e mendimeve është e domosdoshme të marret parasysh realiteti. Unë këtu në të bisedë me ty unë dala vetëm në një aspekt, në aspekt e krimit organizuar dhe terrorit politik në opozicë. Por mund të them tjetrën, vetëm 2 ditë para zgjedhjeve u falen 2 miliard gjoba dhe kamata. Me 2 miliard gjoba dhe kamata blen zgjedhjet jo në Shqipëri, me 1.400.000 zgjedhës, por blen zgjedhjet në një vend dhe 2 dhe 3 herë më të madh. Vim tek Partia Demokratike. Partia Demokratike është në një proces riorganizimi, ripërtritje në demokratikun që ka njohur. Partia Demokratike ka garë në të cilën janë të ftuar të marrin pjesë që të gjithë, por ka një kusht, i dashur Kris. Kur Edi Rama nuk do mund të përcaktoj kryetarin e kësaj partie. Për këtë të garantoj. Dhe çdo demokrat është i mirëpritur. Në garë është i mirëpritur të zëj pozicionin dhe siguroj që po bëhet shumë punë për hapësira gjithnjë më të mëdha për të rit, po kryetarin e kësaj partie do të caktojnë vetëm demokratët me votën e tyre. Dhe asnjëherë askush tjetër. Faleminderit. Klisman Mhilli, përshëndetje doktor, pse po propagandohet në çdo studio që ti je bashkë me Ramën në një marrëveshje? Çfarë mund të bësh për këtë propagandë, ku besoj se e di mirë që një popull i pa informuar zhytet në lajme të rreme? Të lutem lexoje. Tani, çfarë është thelbi i kësaj propagande? Në aspekt është një logjik primitive, sipas cilës, do me thënë, Edi Rama arrestoi Sali Berishën, por nuk e ka arrestuar. Sipas cilës, Edi Rama ndonë se loboj me të gjitha parat e tij për sanksionimin e Sali Berishës, por nuk e ka bërë këtë. Çfarë ndodh? Pse kjo propagandë? Duan të mirësojnë figurën e nxirë të Edi Ramës. Duan të krahasojnë të pakrahasueshmet. Është të vërtet kjo, po unë ka kohë që ju kam thënë shqiptarëve se mafia më e rrezikshme në Shqipëri, më e rrezikshme se ajo e kokainës, është mafia fjalës lirë. Dhe këtë mafia ka në dorë Edi Rama. Tani që Edi Rama është damkosur publikisht para shqiptarëve dhe botës, tani thonë që edhe Berisha është një lloj si Rama. Në një kohë kur nuk japin dot një argument, një fakt të vetëm që mund të krahasojnë këta 2 persona, një fakt të vetëm, një të vetëm. Në asgjë dhe në asnjë fakt. I vetmi fakt është se Edi Rama nuk e mposh dot Sali Berishën. U përpoq me të gjitha mënyrat ta arkivonte politikisht. U përpoq me atentate fizike. U përpoq me çdo mënyrë. Dështoj dhe do të dështoj. Dhe ata të cilët bëjnë këtë krahasim duan të mirësojnë sadopak figurën e nxirë të Edi Ramës. Unë ju pyes ju, më thoni ju mua, qoftë dhe një fakt ku mund të krahasohemi. Kam 35 vite në politikë. Jetoj në një apartament 125 metër katror.
Edi Rama jeton në një vilë me themele më të gjata se çdo ndërtesë qeveritare sot, dhe se vila e Enver Hoxhës. Po i marrim pak gjërat. Bashortja ime ka qenë mjeke. Ka 20 vite që punon në fushën e autizmit pa asnjë shpërblim. Nuk u bë kur antare bordësh, as e bankave, as e sipërmarrjeve, gjatë gjithë periudhës sime në pushtet. Fëmijët e mi u vetuan e u stërvetuan, nuk u gjetë asnjë shkelje ligji. Nuk ka asnjë vendim që unë të kem bërë kurrë me emër të një të afërm jo familjarit tim, siç ka Edi Rama, për vllaun e vet. A mund të bëhet fjalë? Nuk bëhet fjalë kur që unë të kem pritur përfaqësues të klaneve kryesore të drogës në botë, siç i ka pritur për cilë Edi Rama. Nuk bëhet fjalë kur. Dhe s'mund gjesh ti biesh Shqipërisë kryqe të rthur, të gjesh qoftë dhe një vepër publike të projektuar, të financuar nga qeveria e mëparshme që të mos ekzistojë, të mos i gjindet nam as nishan, siç është djegësi Tiranës, siç është impianti ujrave të zeza të Tiranës. Janë ndërtuar rrugë me çmime më të ulta se sa çmimet në rajon, sepse ashtu duhet ishin, dhe s'kan lëviz asnjëra. Janë ndërtuar rrugë nga Edi Rama me çmime të 10 fishta, në krahasim me çmimet në rajon dhe që të gjitha janë shembur. E kupton se çfarë absurditeti është ajo? Të krahasosh Sali Berishën me Edi Ramën, është si të krahasosh gjysmën e ndritshme të Hans me gjysmën që nxin gjithmonë të saj. Pra, është thjesht një mafje e fjalës së lirë, e cila përdoret tani për të zbardhur sadopak figurën e Edi Ramës duke krahasuar me Sali Berishën. Por e vërteta është që nuk ka gjë më të pakrahasueshme mbi tokë se sa ato dy persona. Faleminderit. Dajona Ruka, zoti Berisha, si e lexoni lëvizjen e fundit të Elisa Spiropalit brenda Partisë Socialiste? A është thjesht një manovër e Ramës, apo shihni gjasa reale që ajo të ndërtojë një fraksion të vetin politik në Partinë Socialiste? Jo, nuk është një manovër e Ramës, sepse Elisa Spiropalin e flaku Lubi Balluku. Edhe kam thënë dhe thëmë, ja kam thënë dhe asaj në parlament kur ishte në detyrë. E flaku Lubi Balluku sepse Elisa Spiropali nuk mund të mbronte vjedhjen flagrante e klamoroze të Edi Ramës dhe Lubi Ballukut në takime ndërkombëtare. Dhe Edi Rama e largoj atë me njëherë me urdhët Lubi Ballukut. Se çfarë do bëj, nuk kam ndonjë interes se çfarë do bëj Elisa apo çfarë ndodh brenda asaj partie krimi. Ajo që mund të them unë, sa ata janë një grusht kriminalësh, njerëz që kanë porositur vrasje me Edi Ramën në krye, njerëz të cilët ndajnë pasurinë publike të shqiptarëve me familjarët e tyre, njerëz të cilët s'kan ligj as kushtetut, por vjedhin nga mëngjesi në darkë, kur Shqipëria s'ka patur në krye një grup më kriminal se çka sot Edi Rama dhe organizatën e tij kriminale. Ata janë sinonim i krimeve monstruoze, janë sinonim i krimeve të shumë llojta, janë sinonim i porositjes së vrasjeve, janë sinonim i bashkëpunimit me drogën, janë sinonim i plaçkitjes dhe vjedhjes pa mshirë të pasurive publike dhe fondeve publike
qytetarëve shqiptar janë sinonim i pashiqve dhe çubilloviçve, platformave të tyre ndaj shqiptarëve. Ata janë pra armiq të egër, të qenjes shqiptare, të kombit shqiptar, të ardhmës së shqiptarëve. Laert Mera, përshëndetje doktor. Më 17 prill, ndërkohë që protestohej në bulevard, në zonat të tjera të Tiranës, jeta vazhdonte normalisht. Familje, lokale, shëtitje, pazare. A nuk tregon kjo se protesta nuk po arrin të prekë të gjithë qytetin dhe se duhet menduar një mënyrë më e gjerë për ta përfshirë Tiranën? Spari i dashur mik, mendoj se duhet të shtrojmë pyetjen. Si ka mundësi që edhe si ka mundësi që Edi Rama për herë të parë të mbyll drejtësinë, pas saj Mir Tahirit, më falni, është hera e dytë, të mos lejoj drejtësinë të arrestoj për afera që shkojnë sipas dosjes 1.2 miliard euro. Si ka mundësi që qytetari shqiptar, ai që ulet në kafe dhe ai që marr dyqanin hapur, të mos protestoj por rritjen stratosferike të çmimit të naftës. Si ka mundësi që qytetari shqiptar të mos protestoj kur ndigjon se prej 2 muaj rresht raport jashtëzakonisht i rëndësishëm nuk votohet në Bashkimin Evropian për Shqipërinë? Si ka mundësi kur partnerët tanë ndërkombëtar dënojnë veprimin e Edi Rams dhe ai nuk pyet, por mbron mbi ballukun? Si ka mundësi që sipërmarrja që është quajtur kopshti privat i Edi Rams, që është një agjenci shtetërore, tjetë e para në historinë e këtij vendi që merr peng biznismen dhe njerëz? Ju pyesun ju, a janë këto motive që për çdo qytetar që të revoltohet? Po. Ju mund të thoni, këto janë, po këta s'kan besim tek Partia Demokratike. Ata që s'kan besim tek Partia Demokratike mund të derdhen vetë në rrugë, si që ndodhë prore, pa ata nuk derdhen në rrugë. Ata që s'kan besim tek Partia Demokratike mund të ndiqnin proteste në shoqërisë civile. Shishte e partisë, u mblodhën 10 vetë, çfarë tregon kjo, i dashur mik? Kjo tregon shkallën e tmerrshme të frikës që kanë njerëzit. Dhe ju nuk e realizoni këtë. Kjo shumicë e heshtur është shumicë e friksuar, gjerë në palc. E friksuar sepse humbet vendin e punës, e friksuar sepse i mbyllin dyqanin. Do t'jap një shembull. E kam dhënë disa herë, po jap prapë për ju. 4 javë më parë në Beograd u arrestuan 3 shqiptarë. 4 shqiptarë, sepse njëri prej tyre kishte postuar në Facebook flamurin autoktonus, flamurin me portrete i Ispaj Qemalit dhe Isa Boletinit, dhe kishte thënë disa fjalë jo të mira për Serbinë. Policia e kontrollit të medjeve sociale e dikton dhe shkojnë dhe arrestojnë në hotel. Po mos harro se të nesërmen në Shqipëri
ka ndodhur ky episod. Në lagjen Astir, deputeti Klevis Balliu po shpërndante fletpalosjet për protestën. Një nga ato që merr dhe një vajzë e re, merr fletpalosjen. Dhe ajo bën një foto me Klevisin, me deputetin, të cilën Klevis e hedh në Facebook. Në darkë, Klevisit i troket dera. Hap deri, shef ishte kjo vajza. I thot deputet, të lutem, thot, më hiq pak. Atë foto se i ka shkuar mami tek puna, me foto, patronazhistët, dhe i kanë thënë që ja kush është vajza jote, po merr atë dhe ose të heq, me një fjalë. Vajza e kërkon të heq. Prandaj duhet të thellohesh pak më shumë në realitetin që jetojnë shqiptarët. Ka një moment, unë kam memorje, me datën 9 dhjetor, nuk e harroj, kur? 24 orë, tek studentët nuk ka shkel njeri. Kemi qenë 2 vetë dhe studentët. Jo se nuk e dini. Jo, e dini. Tirana gumzhinte. Por kishin frikë. Ndaj dhe mendoj se duhet respekti më i madh për ata guzimtar që dalën e përballën aty. Dhe që duan të damkosin si proteste Partisë Demokratike. A është proteste shqiptarëve të guzimshëm. Në mbrojtjen më jetike të interesave të shqiptarëve. Prandaj dhe të bëjmë gjithçka që të vrasim frikën tek njerëzit. Të bëjmë gjithçka për të bindë ata se heshtja është aleati më i çmuar i regjimit. Heshtja është mbështetja më e madhe që mund të jepet atyre. Faleminderit. Ali Musaraj Vlor, doktor të përshëndes dhe të uroj shëndet. Nuk ndërhyj dot t'ju bëj pyetje live, sepse sapo kam vendosur një unaz në zemër, por ju ndjek vazhdimisht sa të marr frym. Kërkesa ime si Berishan, 24 karat, është momenti të tregosh burrërinë tënde dhe të shpëtosh Partinë Demokratike. Mbaje fjalën e dhënë kur rithemeluam PD-n dhe lejo de facto fraksionet. Saliani përfaqëson ata demokrat, 15-20%, të cilët nuk mendojnë më si ju, si unë dhe si 80% e demokratëve, por ata janë demokrat dhe opozitar. Nuk duhet ja japim votat e tyre e të vinë hajdutit. Prandaj jam i bindur se nuk do të na zhgënjesh edhe këtë herë. Suksese dhe me fitore së shpejtë. I dashur Halim, së pari të uroj shërim të plot dhe të shpejt. Së dyti, të garantoj se në qoftë se unë vendosa të lam me një anë dorëheqjen time pa revokim, në qoftë se unë vendosa të lam me një anë dorëheqjen time pa revokim, e bëra në mënyrë absolute vetëm për një gjë dhe për asnjë motiv tjetër. Dhe kjo ishte sepse unë kuptova dhe faktova se ish kryetari i kësaj partie kontrollohej totalisht nga Edi Rama. Kontrollohej me 2 mënyra. Kontrollohej me dosje, 2 dosje. Me dosjen Toyota Yaris dhe dosjen
e Binjatës dhe Nik Muzi. Për dosën e dytë, a i kishtë angazhua dhe me Gonigalin. Ndërkohë, kontrolloj me para. Kontrolloj me favore që i bënte biznesëve të tij. Në këto kushte, unë vendosa të rikthehem. Kontrollohej edhe nga të tjerë, pa diskutim. Nuk mund të pranoja kur që një parti sovrane, parti kombëtare, parti interesit kombëtar, të ishte false opozit, fake opozit. Fake opozit. Nuk mund të pranoja kur që kjo parti të ishte një kukull, një fasade e Edi Ramës. Alim, me qenë se ke shtru këtë çështje, me datën 19 apo 20 prill 2021, mua në zyrë me erdhi këshilltari kryesor i Partisë Demokratike për zgjedhjet, një zotëri i nderuar, Asaf Sharif, me cilin isha takuar shumë herë sepse vinte për këshilla. Dhe më thot, Zoti Berisha, në qoftë se Partia Demokratike nuk fiton zgjedhjet, çfarë mendon ti për një koalicion me Partinë Socialiste? Unë i them, absolutisht, për mua kjo është e papranueshme. Dhe për vendin kjo është shumë e dëmshme. Po në qoftë se ndodh, në qoftë se ndodh pa të pyet ty. Nuk e tha kështu, po në qoftë se ndodh, do t'i kundërvijem me gjithë forcë, thash. Dhe pastaj zhvillimet që ndodhen. Pra, nuk jam rikthyer pse u vendosën sanksionet. Jo, përkundrazi. Betejën time për sanksionet e kisha shumë më komode pa rikthim. Pa rikthim. U riktheva sepse e pash që Partitë Demokratike kishin vënë kontroll. Çfarë përfaqëson? Së pari të sigurojun ty që ai zotëri nuk përfaqëson as 0,002% të demokratëve. Dhe ajo shifër që jepni është jashtë çdo lloj realiteti. Ti vërtet ke pas sallat, po të garantoj që sallat janë të mbushura tërësisht nga biznese me urdhër të qeverisë, nga drejtori burgjesh dhe nga bandat e qyteteve. Nga bandat e qytetit Elbasan, nga bandat e qytetit Durrës e tjerë me radhë. Pra, ai përfaqëson, siç e shefti tani, ai e nisi, sepse tjerëve nuk u shkon të mendja, por sot i ka ngel vetëm 2 pengje me vete. Çfarë përfaqëson tani, do të them, sepse siguroj se çdo njeri do të ishte dhe është i mirëpritur në garë, por kur s'do mund ta marrin të parti misionarët e krimit dhe të Edi Ramës. Me qenë se don tani të them ty. Ervin Saljani nuk po ndalem këtu në drekat dhe darkat me Oltjon Bistrin në burg dhe Plum Gjokën, sepse banorët të burgut ishin dhe nuk, për mua i ka qenë i burgosur politik. Po të vërteta janë këto që them unë. Një javë para se dilte nga burgu, në thot kam ardhur për të marrë një mendim.
Urdhojthe mu, një këshill, urdhojthe mu. Çfarë më thua sepse për të më liruar këta 3 muaj që më kanë mbetur, më takojnë sipas ligjit, por më gjykatësi më kërkon një deklarat ku të them se nuk do të vras Fatmir Xhafen. Po ç'fund ke ti me këtë? E kanë rregullat ata këtë punë. Ashtu i thash unë. Ti Ervin nuk do të bësh një deklaratë të tillë. Ti Ervin nuk do të bësh një deklaratë të tillë për mendimin tim, sepse merr përsipër fajsin kurse ti për ne je i burgosur politik. Ne kemi arritur në dokumenta ndërkombëtare të sankcionojmë si të burgosur politik dhe të mbetet, se karriera është e gjatë. Mirë tha. Iku. Pas jave erdhi. Më liruar, u liro, mirë. Çfarë bërë me të? Jo, nuk pa kërkuar më. Tani e kuptoj vetë se ja kërkuar, se ja kërkuar më. Në rregull. Për ta nderuar, prit. Për ta nderuar, e kooptuam pa asnjë lloj thjesht për ta nderuar në kryesi të partisë. Gjatë të gjitha mbledhjet të kryesisë ai nuk ka shtruar në mënyrë absolute asnjë problem, Halim. Asnjë problem. Pasi u publikuar raporti, unë bëra mbledhjen e kryesisë. U them anëtarëve të kryesisë tani do të kalojnë në aksion. Dhe ky e mbështet plotësisht këtë qendrim. E thras një ditë mrapa, e tham, çfarë mendime shketi për këto? Unë tha, jam dakord, që i thash të fillojnë një protestë e kryeministria, një tjetër të madhe, e këto ishe dakord. Dhe pas kësaj, pa thanë as një fjalë, ai doli veças, mashtroi. Vërtet një grup njerëz që ishin të votuar shumë mirë, dhe ata i shkuan me pi kafe për akte miqësore. Si gest miqësor, por e pan që qëllimi ishte pak i errët. Vazhdojmë pak me tutje. Çfarë bëri? Verën e kaloi me Ergyshagasin në dreka dhe darka. Në një kohë kur në Ergyshagasin e kisha sulmuar me 100 herë si koordinator i karteleve të drogës. Tani, shkoj në Durrës dhe mblodhi eksponent Partisë Demokratike që tradhtuan Partinë Demokratike dhe nuk punuan absolutisht asnjë ditë në fushat. Dhe unë ja u thash haptas atyre. Apo që punuan për Partinë Socialiste. Unë i thash, kjo vullnetari është jashtë Partisë Demokratike, nuk ka lidhje me Partinë Demokratike. Në Elbasan, sallën ja mbushi Suel Çela. Ktu je i përjashtuar, i thash. Ky është vjekuqe. Me krimin, krimi se mund kur do të parti. Po, më duhet të them, i dashur Alim, se në mënyrë të çuditshme edhe ky përsërit fatin e Lul Bravës. Pse e përsërit? A mund të imagjinosh ti që përsëri ka mentor Taulant Ballën? Vazhdon ndërkohë me Taulant Ballën një lloj të kujtohet takimi Lul Bravës me tek Desada me Taulant Ballën. Ju kujtohet apo jo? Pra, çfarë mendon ti se kur doli, prit, në një moment tjetër, kur doli ky Alim, ky doli në momentin më kritik për Lumi Ballukun.
e cila duhet ishte në burg sot. Dhe nisi një lëvizje vetëm për të krijuar zhurmë mediatike. Zhurmë mediatike. Për të sfumuar, shpërqendruar opinionin publik tek Klubi Balluku. E birësuar, nuk e thash kotun, e birësuar. A mund të imagjinosh ti që një televizion të publikojë në 4 orë 16 lajme për te? Po aty ka gazetarë të ndershëm, të cilët na informonin se vinin direkt nga zyra e Edi Ramës lajmet. Besoj se ti nuk je për një fraksion të tillë. Partia Demokratike ka një statut i dashur. I lejon plotësisht fraksionet. Por kur fraksione me njerëz si Edi Rama, me njerëz të Edi Ramës dhe të llojit Basha nuk mund të ketë. Kjo besoj se jemi dakord këtu. Nuk mund të ketë fraksion në Partinë Demokratike ata të cilët në fushat kanë punuar për Partinë Socialiste, me fakte. Nuk mund të ketë fraksion me ata të cilët mbrojnë interesat e biznesit tyre dhe jo të demokratëve. Partia Demokratike është vetmja parti që kanë statut në fraksionit, por i bindur thjeshti se kur Edi Rama s'do mund ta marrë këtë parti. Ai është qesharak. Por përfundoi në fund në krahët e Taulant Ballës, por sigurisht kur të drejton Oltën Bistri dhe Ergy Sagasi s'kapset mos drejtoj Taulant Balla. Ndaj dhe duhet t'i analizoni më saktë gjërat. Kjo është e vërteta lidhur me pretendimin se ai përfaqëson fraksion, asnjë demokrat si ishte në Kuks. Ishte në Kuks, shkoi pyet degën e Kuksit. Cilët ishin demokrat të Kuksit? Ishin të gjithë familjarë të një ortaku të tij. Kaq ishin. Dhe të tjerë të sjell nga qeveria nga anë të ndryshme. Nuk ka asnjë mbështetje. Por natyrisht me mbështetës e Edi Ramës se nuk fitojmë kurrë. Hiqe nga mendja. Politiko Pikal. Kur kanë kaluar 11 ditë nga zjarri në kompleksin Arlis, ku u dogjën 71 apartamente, bonusi i qeras për këto familje është e vetmja masë e marrë deri tani, por pa frikë mund të thuhet se kjo masë është si të bësh makjazh mbi një plag. Janë me qindra pallate në Tiranë dhe Bregdet që kanë fasad polisteroli de facto, janë mina me sahat që mund të shkaktojnë tragjedi të paprecedenta, pasi në vendin tonë eficienca e zjarrfiksëve është minimale. Me ardhjen e stinës së verës, rreziku për zjarr është i madh. A nuk është koha që zyrtarët e bashkisë t'i lënë shfaqjet me heqje karrigesh dhe tendash dhe të kalojnë në sitë e pallatesh në Tiranë për të evidentuar fasadat e polisterolit që janë si mina? Kandidati juaj a duhet të ketë pjesë të platformës propozuese këtë? Po e nis përgjigjen nga fundi. Detyrimisht kandidati ynë do ta ketë këtë çështje kryesore të platformës tij. Fasadat flakmarrëse, zjarrmarrëse janë jashtëzakonisht të rrezikshme për banorët. Është një krim i shëmtuar përdorimi i atyre materialeve dhe u faktua në mënyrën më të qartë tek pallati i kuqi Edi Ramës. Por duke theksuar këtë, për sa i përket bashkisë nuk tërmerr dot asnjë veprim, se avokati i pronarit i ndërtuesit të pallatit
Edi Rama e egzoneroi atë nga çdo përgjegjësi. Pallati tha, djegja e tij nuk ka lidhje me ndërtimin. Dhe fasada, inxhinieri Edi Rama u futët tek fasada, dhe fasada është ndërtuar me materialet e duhura. Tjerët e panë se si mori flaksi me qenë fasad kashte, dhe Edi Rama tha se materialet ishin të duhura. Kështu që sa të ketë Armando Lila, avokat Edi Ramën, të harroj gjykas, prokuror, apo këshilltar bashkia, apo punojës bashkijës, se mund t'i thot gjati. Shiqërim për Kallarin. Kur njerëz pranë pushtetit si Ergy Sagasi dhe Mirlinda Karçanaj dyshohet se kanë pasuri marramense, sa mendoni se mund të ketë akumuluar vetë Edi Rama? Nëse Partia Demokratike vjen në pushtet, a do të sekuestrohen këto pasuri dhe çfarë do të ndodhë me vilën e Surrelit? A mund të hapet për publikun si simbol i abuzimit me pushtetin? Pyetje shumë e drejtë. Ju garantoj se një agjensi shtetërore do të ngrihet vetëm për identifikimin, gjetjen e pasurive dhe fondeve të fshehura të qeveritarëve aktual dhe të gjitha, do të konfiskohen, të shtrohen në pasuri publike. Fati i sarajeve të Surrelit është e vështirë të përcaktohet sot, por një gjë është e sigurt. Ato saraje janë saraje krimi. Muret, tullat, brellia, qelqet, xhamit, çatia janë të gjitha ndërtuar me para krimi. Janë të ndërtuara nga kompani të cilat kanë rjepur shqiptarët në tendra nga qeveria. 4.400 metër katror tokë janë të paregjistruara. Imagjinoje pak. Toka tjetër dhe po këto janë në kundërshtim flagrant me ligjin. Janë deklaruar me një çmim qesharak 2 euro për metër katror në një kohë kur çmimi në atë kohë ka qenë minimumi 25,40 euro metri katror si pas terenit, në atë zonë. Edi Rama kishte gjithsejt gjatë të deklaruar në ILDKP 400.000 lek dhe 3.800 euro e gjithë pasuria e tij. Ndërkohë, sarajet e Surrelit me themele më të gjata se çdo ndërtesë qeveritare, se presidenca dhe se ndërtesa tjera lëshonin shtat me materialet më të kushtueshme. Po kështu është pallatin Paj i zonjës Rama, për të cilin nuk ekziston asnjë faturë doganore, tatimore, bankare, çfarë do lloj. Ka mbi nga toka dhe zonja Rama thoshte është bërë me para gjaku. Parat e gjakut janë parat e vrasjeve, parat e trafiqeve. Nuk është e vërtet dhe nuk besoj që njërë i vllai saj tjetë i tillë. Se nuk kam dëgjuar ndonjëherë që i vllau i saj është trafikant droge apo është vrasës. Po ajo i kap deklaratat pa kështu. Ajo është një edhe për sarajet e Surrelit na tha që janë ndërtuar me parat e Kurbanit. Ju kujtohet apo jo? Kurbanin një kohë kur s'ka paguar as i takse Edi Rama për Kurbanin. Imagjinoni si u ndërtuar pallati me parat e Kurban që as Koteci,
që ase koteci që kanë përqenin e aty në anë të shtëpisë, nuk mund ndërtoj me parat e kurbanit. Breshkat, falni se tash qenë, se ruan breshkat i ka banorët shtëpisë. Griselda Selimaj, zoti Berisha, ju keni denoncuar faktin se Altin Dumani ka nënshkruar një kontratë porosie për apartamentin e tij në vitin 2006, por ka hyrë në të që në vitin 2004. Ndërkohë që në dosjen e akshit që e ka Altin Dumani, ai evidenton faktin se Mirlinda Karçana e ka nënshkruar një kontratë qeraje në shkurt të 2026-ës dhe ka hyrë në apartament në janar të 2025-ës. Pra me këtë logjik, SPAK duhet të hetoj edhe Dumanin. Pa diskutim, edhe ju përgëzoj, janë identike rastet. Janë identike. Kjo është e vërteta. Këto janë apartamentet tyre që që pastaj kanë rregulluar dokumentat. E kuptoj, ky është rregullim falso i dokumentave. Dhe unë këtë e denoncova siç e pat ju para SPAK-ut. Po unë kam prap çështje tjera për Dumanin. Është vërtet. Si Mirlinda e akshit, ashtu dhe Dumani me 5 mbiemra kanë fshehur në të njëjtën mënyrë. Shumë e qartë. Unë ju kam deklaruar shqiptarëve një gjë, ja u them. Kur nuk mund të blesh në shumë se një apartament, hajde të themi maksimumi 2 kuzhinë në rrogën tënde, duke marrë kredi për ta shlyer, se blen dot. Kurse zotëria ka 4 apartamente. To jap llogari. Fatos Doçi, doktor përshëndetje, kisha një pyetje. Pse ju jeni bashkuar bandës në dëgjesa publike për reformën territoriale? Se çfarë kuptimi ka e gjithë kjo betejë, kur ne këtej i quajmë organizat kriminale dhe këtej ulemi me ta sikur kemi një kundërshtar normal? Fatos, absolutisht ke 100% të drejtë në pyetjen që shton. Unë të jap të drejtë, por ti do mirë kuptosh. Sepse reforma territoriale është një interes thelbësor qytetar. A e dëgjove diskutantin Gjirokastër se si kanë zhveshur nga çdo lloj shërbimi. Mirë po, mos harro se jemi në fushë ku të gjitha mediat kontrollohen nga qeveria. Po thuj të gjitha, 90%. Çfarë ndodh? Ndodh që në rast se ne nuk do ishim aty për dalë para jush, për të mbrojtur ju interesat tuaja, do ishin të panumërt ata që do na thoshin se ju munguat, ju nuk ishit, ju gabuat. Dhe ne nuk jemi aty. Unë jam dakord me ty, me atë që thua. Por ama, jam i detyruar të marrë për bazë opinionet e gjërat qytetarëve të cilët duan që ne të bëhemi avokat të interesave të tyre. Duan të shohin dhe projektin ton, për sa komuna dhe bashki jemi ne. Dhe që t'jemi të hapur këtu me njëri tjetrin, reforma territoriale është një kërkesë e procesit të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ne jemi të zotuar që ne nuk braktisim kërkesat që janë të nevojshme për procesin e integrimit, si kunda dhe reforma zgjedhore, pra. Këto janë arsyet, po kjo, vetëm një gjë, kjo nuk ndryshon asgjë në raport me cilësimin se këta janë një organizat e mirëfillt kriminale. Këtu nuk ndryshohet, nuk ka asnjë ndryshim.
Në fundit, Geraldina Kola, zoti Berisha, kushtetuta obligon Tiranën zyrtare të mbrojë shqiptarët jashtë kufinjve, por ministri i jashtëm Ferit Hoxha i quan idiot. Ku është dallimi mes kësaj deklarate të Hoxhës dhe thirrjeve të maqedonasve që thonë shqiptari i mirë është shqiptari i vdekur? Kjo është një deklaratë kriminale, anti-shqiptare, e turpshme për një gangsteri që ka humbur çdo integritet, që ka humbur çdo element të ndërgjegjës kombëtare dhe te i kalon, bravo, ju e thoni vetë, barazohet me ultranacionalistët në të verbër, Maqedonas dhe Serb. Dorëheqja e tij urgjente është akti i domosdoshëm. Ky etiketim që u bëri ai dhe përpjekja e turpshme që bëri për ta fshehur, unë e përgëzoj zotin Kliçi, i cili zbuloi një akt të tillë kriminal, një akt të tillë të pashembull. Të quash idiot ti shqiptarët e Maqedonisë se ata nuk mbrojnë Pashiqin, kryeministrin më të mirë të serbëve pas Pashiqit, Edi Ramën, do të thosh që je një tradhtar më i keq se ai. Një gjuhë gangsteri dhe vagabondi, për cilën ai duhet jap me njëherë dorëheqje. Dhe jo të fshihet së shtanë, ja faktoi Belin Kliçi. I nxori dokument, i nxori mesazh të ambasadorit. Shikoni se kush e ka, shikoni çfarë gangsteri është në politikën e jashtme të Shqipërisë, drejton politikën e jashtme. Sigurisht vetëm ai mund të zgjidhej nga Edi Rama, nuk mund zgjidhej kush tjetër. Akti pa shembull, i pa ndigjuar ndonjëherë. I pa ndigjuar. Dhe pse? Sepse së mbrojtën Edi Ramën ata. Po si mund të mbrohet Edi Rama, një tradhtar i kombit? Pse e ti lake i ti? E dënueshme, plotësisht. Këto ishin pyetjet? Në koment të fundit? Ju falenderoj shumë për pyetjet që bët, që të gjithëve. Shpresoj keni bërë pyetje shumë thelbësore, shumë të mira. Dhe shpresoj që me përgjigjet e mia të kem sqaruar pikpyetjet tuaja. Por e mbyll këtë bisedë me ju me thirrjen në të sinqert të ngrihemi fuqishëm në protestën tonë të datës 8 maj. Por para zgjithash, të ngrihemi fuqishëm mbi murin e propagandës së mashtrimit, trillimit, që Edi Rama ka montuar me mafjen e fjalës lirë. Mos harroni, dashur qytetar, se sot kjo mafje 24 orë mbi 24 orë, 7 ditë në javë. Fillon dhe mbaron gjithçka për t'u mashtruar ju, gjithçka për të manipuluar të vërtetat para jush, gjithçka për të trilluar shpifje për opozitën, për Partinë Demokratike dhe Sali Berishën. Mos harroni se kjo propagandë
është në funksion total të veprimtarisë të vjedhjeve, në mburoj të vjedhjeve, plaçkitjeve të pasurive tuaja, varfrimit tuaj, shkretimit të Shqipërisë. Mos harroni se kjo propagandë është në funksion të plot, të mbulimit, të qëndrimeve të drejta që një numër vendesh anëtare të Bashkimit Evropian po për të kanë adaptuar ndaj Shqipërisë në proces të integrimit. Duhet të ngrihemi. Duhet të ngrihemi edhe për të dëshmuar shqiptarëve dhe botës se ne nuk pajtohemi kur me këtë dhunim, me këtë vjedhje plaçkitje të madhe, me këtë sundim të krimit në Shqipëri, se ne nuk pajtohemi kur. Me këto pengesa të vendosura në proces të integrimit, se ne jemi lokomotive integrimit, por me kusht, një proces i bazuar në merit dhe jo lobim korruptiv. Jo lobim korruptiv që u fshesh shqiptarëve. Të vërtetën, që i fsheh komunitet ndërkombëtar të vërtetat mbi Shqipërinë. Jo, ne jemi për një proces transparent, të plot, përfshirës. Jo vetëm të opozicës, por përfshirës të opinionit publik shqiptar dhe qytetarëve shqiptar. 8 maj është një ditë për të gjithë shqiptarët. Nuk protestohet për pushtetën e Sali Berishës apo të Partisë Demokratike, apo të aleatëve të saj. Protestohet për votën e lirë të shqiptarëve. Protestohet për kundër plaçkitjes dhe varfrimit e mjerimit tyre të vazhdueshme nga kjo qeveri. Protestohet kundër karteleve të drogës dhe vendimarrësve, kundër sulmeve të ndaj opozitës dhe përpjekjeve të egra ndaj saj. Ndaj dhe të gjithë në këmbë. Krenar me çdo protestues. Krenar me çdo burr, grua, vajzë dhe djalë që mbush bulevardin për të 8 herë dhe qëndroni pa mposhtur si zërin shqiptarëve. Ju uroj një fundjavë të mbar. Faleminderit.